Mirë, jemi kthyer sërish në këtë transmetim të drejtë për drejtë, sepse ai dënjoi me titull kryesor zhvillimet më të rëndësishme deri në këtë moment e përgatitur nga kolegët tan. Efektivi i policisë Gerard Braka, i cili kthyri aksidentin e Unazës, thotë se shoferi nuk ka reaguar për humbjen e drejtimit të mjetit, duke lënë të kuptohet se ai ka humbur vetë dijen. Policia ka sekuestruar kartelat mjekësore të drejtuesit 64 vjeçar Agron Xhafa. Marius Lula, i njohur edhe me emrin Suel Çela, një nga personat më të kërkuar nga SPAK, kërkon nga Arratia që GKKO t'i ndryshohet masa arrest në Burg. Ai u shpat në kërkim për pas dëshmisë së Nureddin Tumanit se kishte prositur për 3 vrasje duke ofruar deri në 200.000 euro. I tirur për të dëshmuar për Erion Alibej, refuzon të dëshmojnë në GKKO për vrasjen e Emiliano Ramazanit dhe Regis Runajt. Alibej thot se është i gatshëm, por do të flasë në një moment të dytë pasi i ka ndodhur një problem familjar. Report Televizion vjen të përcjellë situatë. Për trafi apo harres.